Ky ushqim të shpëton jetën, por 90% e njerëzve nuk e hanë mjaftueshëm. Ka një super ushqim që ju zgjat i jetën, bëhet fjala për fibrat. Fibrat zvoglojnë sulmet në zemër, përmirësojnë sëmundjet kronike si diabeti tipi 2 ndihmoj në ruajtjen e peshës, presionit të gjakut dhe kolesterolit e të tjerë. Fibrat nuk janë ushqimi më i shijshëm në botë, por studimet kanë treguar se përfitimet shëndetësore janë tepër të, të mëdha. Hulumtime të regojnë se trupi njeri u të ka nevoj për 25 gram fibra në dit, por sasi e dur për të përmirësuar shëndetin është 30 gram. Shumica e njerëzve në bot nuk marin sasin e mjaftueshme. Si pas të dhënave shkencore, me satarisht, femrat konsumohem 17 gram, dërsa me shkujt 21 gram në dit. Fibrat i mërni në përmjet frutave dhe perimeve në buk, makarona, fasule, thjerza, ara apo farat të ndryshme. Që të mërni 30 gram gram fibra në ditë është e vështirë pasi sasia e tyre në ushqim është shumë e vogël. Disa sugjerime dhe këshilla se si ju mund t'i gatuani. Për shembull, ju mund të gatuani patatet me lëkur, mund të zëvendësoni shumë ushqime të tjera me fasule, thjerza, qull, fruta e të tjerë. Një studim i botuar së fund në revistën mjekësore, Lancet ka vërtetuar që konsumimi i fibrave në sasin e rekomanduar mund të parandalonte 13 vdekje dhe 6 rastet të sëmundjeve të zemrës. Sa më shumë fibra të hani aq më mirë është për shëndetin tuaj. Çfarë i bëjnë fibra trupit? Fibra është një ushqim që të ngop dhe ndikon në mënyrën se si yndyra absorbohet në zorrën e hollë dhe pastaj kalon në zorrën e trashë. Zora e trashë është vendi ku qëndrojnë miliona baktere të cilat ushqehen me fibra. Bakteret fermentohen me to dhe ndodh absorbimi i acideve yndyrore. Pra fibrat janë shumë të rëndësishme për shëndetin e mirë.